Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, mirëmëngjesi, do të jemi së bashku në emisionin e përditshëm What Happened Today, ku do ta ndiqni çdo ditë në orën 7:30. Data sot shënon 18 maj dhe ne kemi përgatitur për ju disa materiale që lidhen pikërisht me këtë datë. Ju ftoj që t'i ndiqni. Maj. Ngjarje 1152. Henry II i Anglisë martohet me Eleanor of Aquitaine. 1498. Vasco da Gama arrin portin e Kalkutës në Indi. 1631. Në Dorchester, Massachusetts, SBA John Winthrop merr betimin e zyrës dhe bëhet guvernatori i parë në Massachusetts. 1652. Rhode Island miraton ligjin e parë në Amerikën Veriore që e ndalon skllavërinë. Lindje 1048. Lindi Omar Khayyam, shkrimtar persian, matematicien dhe astronom. 1868. Lindi Nikolai II, mbreti i fundit rus. 1872. Lindi Bertrand Russell, filozof anglez. 1883. Lindi Walter Gropius, arkitekt gjerman. 1897. Lindi Frank Capra, regjisor amerikan. 1911. Lindi Sigrid Gurje, aktore amerikano-norvegjeze. Vdekje 1909. Vdiq George Meredith, letrar anglez. 1911. Vdiq Gustav Mahler, kompozitor dhe dirigjent austriak. 1921. Vdiq Necip Draga, vdes në Vjenë, veprimtari politik shqiptar. Festa dhe përvjetore. Dita ndërkombëtare e muzeut. Për sot kemi përgatitur biografinë e Benny Hills, një komedian anglez. Për më tepër, ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur. Alfred Hawthorne, Benny Hill, 21 janar 1924, 20 prill 1992. Ishte një komedian, aktor, këngëtar dhe shkrimtar anglez. Ai mbahet mend për programin e tij televiziv The Benny Hill Show, një amalgam me Hill në fokusin e pothuajse çdo segmenti. Hill ishte një figurë e shquar në televizionin britanik për disa dekada. Shfaqja e tij e parë ndër programet më të ndjekura në Mbretërinë e Bashkuar, me audiencën më të madhe se 21 milion në 1971. Shfaqja e Benny Hill u eksportua gjithashtu në shumë vende të botës. Ai mori një çmim televiziv BAFTA për shkrimtarin më të mirë dhe një Rose d'Or dhe u nominua për BAFTA për performancën më të mirë argëtuese dhe 2 çmime Emmy për varietetin e jashtëzakonshëm. Në vitin 2006, Hill u votua në publikun britanik numër 17 në sondazhin e ITV-s për 50 yjet më të mëdhenj në televizion. Jashtë televizionit, Hill luajti në filma duke përfshirë komedinë Erling Who Done It 1956, City City Bang Bang 1968 dhe Italian Job 1969. Kënga e tij komike Eni, qumështi më i shpejt në perëndim, ishte numër 1 i Krishtlindjeve i vitit 1971 në tabelën e këngëve në Mbretërinë e Bashkuar dhe i dha Hillit një çmim Ivor Novello nga Akademia Britanike e Këngëtarëve, kompozitorëve dhe autorëve në 1972. Kalojmë në rubrikën Kuriozitete, ku sot do të flasim se ku dhe kur u ndes cigaria e parë.
Tymi në fillim të civilizimit njerëzor nuk ishte objekt i konsumit në masë, por diçka e shenjtë, përdorej nga priftërinjt, ata të popujve Maja dhe Azteks, e kthenin tymin drejt diellit dhe në drejtim të pikave kardinale për të komunikuar me hynit. Reja e tymit, jo materiale, ashtu siç mund të jetë një shpirt, ishte një instrument i rëndësishëm fetar. Tymi i duhanit, i përdorur për herë të parë në kohën e zbulimit të Amerikës, ishte e zakonshme në mesin e Tainos, popullsisë para-kolumbiane e cila jetonte në Santo Domingon e sotme. Indianët përzejnë frymën e tyre me barishtin e quajtur pentum ose tabako. Funksioni i pirjes së duhanit nga amerikanët ishte shkaktimi i ndërgjegjes së ndryshuar e përdorur në sasi të mëdha. Duhani gjithashtu përdorej edhe për fuqitë shtruese, ose i përzier me hirin, ose përdorej si një çomçakëz. Në të njëjtën mënyrë e përdoren edhe sot në Brazil, me shije që duken se janë pozitive në gojë dhe shëndetin e dhëmbëve të tyre. Indianët e Amerikës së Veriut tymosin me pipë, por vetëm në ceremonitë shpirtërore ose gjatë këshillave të moshuarve. Nga Amerika, duhani hyri në Europë, i sjell nga shokut e Kristofor Kolombit. Në vitin 1560, një ambasador portugez në Francë, Jean Nicot, promovoi duhanin si bimë mjekësore dhe nga ai ka ardhur emri nikotinës. Shumë shpejt, pirja e duhanit u bë diçka e zakonshme në mesin e ushtarëve dhe marinarëve europian, por kjo nuk do të thotë se në Europë apo Azi kurrë nuk ishte pirë duhan para zbulimit të duhanit në Amerikë. Tymosej diçka tjetër. Arianët e Iranit të sotëm dhe popullsia e lashtë, të njohur nga historiani dhe udhëtari grek Herodoti, përdorin far kërpi, kanabis sativa me fjalë të tjera marijuan. Herodoti tregon, futen në një tenë të bërë nga patanie dhe hedhin farën mbi gurë të nxehtë. Fara digjen duke prodhuar një lloj tymi që asnjë banjo greke me avull nuk mund ta superojë. Sumerët, kohë më parë, përdorin opiumin në ceremonitë e veçanta në formën e topave të vegjël që gëlltiteshin dhe ndoshta edhe tymosnin. Opiumi në lindjen e largët dhe ashashi në lindjen e mesme u bë shumë popullor që në mesjet. Opiumi u kthye në një të keqje shoqërore në kinën koloniale, ku në fillim të shekullit 19 shpërtheu lufta e opiumit. Piktor si Adrian Bauer përhapën imazhin e një pirsi duhani me pipë dhe Sebastian Bach bëri një kompozim në nder të duhanpirësve. Në mesin borgjez, të ftuar në përdarka, ata ftoheshin për të pirë duhan në një dhomë të veçantë me një kostum të dhënë nga mikpritësi. Kur ata ktheheshin përsëri në dhomën e ngrënies, e linin këtë xhaketë, të quajtur smoking, e cila vinte era tym. Kështu nuk shqetësonin me erën e pakëndshme njerëzit e tjerë, ndërsa duhani me pipë filloi kështu. Një ditë në vitin 1832, ushtarët turq u përpoqën të vinin duhanin në cilindra letre, pra shpikën cigaren, virusin më agresiv, dhe nga Turqia në Britani, nga Franca dhe në Gjermani, makinat e revolucionit industrial filluan të prodhonin miliona e miliona cigare. Kjo konsiderohej një evolucion, pak për efektet tonike të nikotinës dhe pak për cilësitë magjike të duhanit. Cigaria u konsiderua si një lloj dopingu për ushtarët në front, ashtu si duhani i pipave rekomandohej si një ilaç kundër tundimeve të natyrës. Gjatë luftës civile amerikane, ushtarët përdorin një duhan me shije më të butë dhe aromë më të mirë, por në gjendje për të krijuar më shumë varësi. Industria e cigares përfshiu të gjithë botën. Në vitin 1880 u shfaqi makinë gjendje për të siguruar çmimet e ulta për prodhimin e sasive të mëdha të cigareve, ndërsa reklamat bënin punën e vet. Për shembull, këshilloi përdorimin e cigares për të mbajtur linjat në vend të ngrënies së ëmbëlsirave. Në filmat e xhiruara gjatë luftës së parë dhe luftës së dytë botërore, pothuajse të gjithë yjet pinin duhan, sa për të bërë shembull. Në fund të luftës së dytë botërore, stekat e cigareve që ushtarët amerikan merrin falas, zëvendësonin parat në transaksionet e tregut të zi. Pastaj bëheshin produkte shumë të dashura nga qeveritarët për taksat mbi konsumin. Në vitet 50 dhe 60, aktorët, këngëtarët dhe shkrimtarët shfaqeshin me cigare kudo, në teatr, kinema dhe madje edhe në televizion. Cigaret kishin shndruar totalisht përdorimin e shenjtë në një rutinë të përditshme për masat dhe tani konsiderohet drogë. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit për territorin shqiptar. Territori shqiptar për datën 18 maj 2026 do të karakterizohet nga mot kryesisht i kthjellët dhe me temperatura më të larta, ndërsa rreshje lokale shiu do të mbeten vetëm në zonat juglindore. Paraditja do të jetë me diell në pjesën më të madhe të vendit, ndërsa pasditja sjell vranësira të lehta në zonat malore lindore. Rreshje të izoluara shiu priten vetëm në Korçë. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 7 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 23 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 7 deri në 10 orë me diell. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi perëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekond.
Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar, rreth 1 deri në 3 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë mesatar deri lart rreth 6. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:12 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 22 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë: Shkodër 13 deri në 23 gradë Celsius. Kukës 10 deri në 20 gradë Celsius. Peshkopi 9 deri në 19 gradë Celsius. Tiranë 14 deri në 22 gradë Celsius. Durrës 14 deri në 22 gradë Celsius. Kavaj 12 deri në 20 gradë Celsius. Elbasan 13 deri në 23 gradë Celsius. Berat 12 deri në 23 gradë Celsius. Korç 7 deri në 17 gradë Celsius. Vlorë 14 deri në 20 gradë Celsius. Gjirokastër 11 deri në 22 gradë Celsius. Sarand 14 deri në 22 gradë Celsius. Tani u ftoj të ndiqni parashikimin e motit për territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për datën 18 maj 2026 do të karakterizohet nga mot relativisht stabil me vranësira të pjeshme dhe intervale me diell gjatë gjithë ditës. Paraditja do të jetë më e kthjellët në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa pasditja sjell shtim të lehtë të vranësirave pa reshje, domethënëse. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 6 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 20 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë mesatar rreth 5. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:03 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:0 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë: Mitrovica 7 deri në 19 gradë Celsius. Podujev 6 deri në 16 gradë Celsius. Skënderaj 8 deri në 18 gradë Celsius. Pej 11 deri në 17 gradë Celsius. Prishtinë 8 deri në 19 gradë Celsius. Gjakov 11 deri në 20 gradë Celsius. Malishev 10 deri në 20 gradë Celsius. Gjilan 9 deri në 17 gradë Celsius. Ferizaj 10 deri në 18 gradë Celsius. Kaçanik 8 deri në 17 gradë Celsius. Suharek 10 deri në 20 gradë Celsius. Prizren 11 deri në 17 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kemi arritur në fund të emisionit të ditës së sotme. Bashkë të rishihemi sërish nesër në po të njëjtën orë. Për më tepër, ju ftoj të ndiqni programacionet e Drita Televizion. Mos harroni gjithashtu të na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale, TikTok, Instagram, Facebook dhe Twitter. Për të rejat më të fundit, vizitoni faqen tonë zyrtare drita.tv.